Në panelet të ndryshme diskutimi, ku si që tha pranvera, gjithmonë deklaratat e saj ngjallin, pastaj reagim edhe komente më pas, është endar në dy ekstreme. Ka njerëz që pëlqen, ka pastaj kjo pjesa kontroversiale që gjithmonë i sulen. Por sot do të flasim pikërisht për këtë. Si është Zana Avdiu pas atyre perdeve të statuseve, komenteve e reagimeve, pak për familjen e saj, për edhe për jetën private, se s'ka fol asnjëherë, kështu që tani presim këtu në studio. Zana Avdiu. Trafiku problema, për jo Zana, se tashmë rikthehemi në bisedë. Mirë se vjen, kënaqësi të kemi. Mirëmëngjes Zana, kënaqësi që të kemi. Kënaqësi me kam pjesë emisionit juaj. Si kemi mëngjeset. Unë jam person i hershëm, çohuna gjithmonë ngjashtë mëngjeset, jam kështu e zgjumë edhe nuk e kam problem. Domethënë se pas ke pik problemi jo, mëngjeset. Domethënë ka shumë vjet që unë jam gjithmonë me këtë rutinë, po jam me qut, bëna gati më shumë i kry komplet punë që kam. Edhe si që tha të dhe një juriste, para se me kone edhe opinionistë ose aktivistë ose gjitha tjera, edhe e kom edhe punën tjetër që një më prezent atje. Si shkon kjo puna e juriste, sepse normalisht të njohim edhe këshu, po të njohim edhe për pjesën tjetër të cilat e përmendem. Në fakt, për këtë pjesën qendrës juriste nuk është që e njohin shumë pjesa e publikut, këto e din personat me cilët mund bjen me punu edhe që janë rreth ndoshta jo shumë i madh. Mbaj titullin e ekspertit të politikave të privatësisë edhe merë ma shumë e këtë qështje. Gjithashtu jam juristet komerciale e specializume në kontrata. Pra kjo është aja puna që unë e bëj gjaditës me në... Në përdiqëmëri. Në përdiqëmëri që me në me të. Je po pasaj shumë e zëshme edhe nga kjo pjesa juridike. Ma e zëshme se sa si opinionistë ose si aktiviste. Ta është mundi me marrë me vend kolekte mi që ka përjetojnë gjaditës. Kërën filloj me imbrojtë, atë nuk ka një farë loj imbrojtje, imbrojtje në dhanave personale. Dhe për thëna dhe ato filloj me imbrojtë njerëzit, me aurujtë të drejtën e tyne, që është një drejtë themelore, elementare, e drejta e privatsisë. Përmendojmë për imbrojtje në të drejtave të njëriut këtu në Kosovë, sepse kemi patur disa projekt ligje të fundit, disa ligje të cilat pritën të votonë, për që nuk janë miratuar, nuk janë reguluar, për flasim si juriste në këtë rast. Edhe më përgjithsi në Kosovë. Në aspektin e mbrojtës dhënave, për cilat, apo për flasim për kodin civil, për përgjithme. Kosova, nëse i meri shëh ligjët e Kosovës, janë fantastike. Janë në përputhje komplet me regulativat, me e bashkimit evropian, me konventat, me gjithë shka, saj për këtë anës ligjore, Kosova është jashtë zakonisht mirë ndërtume. Tashë sa ato zbatohen në praktik, lënë shumë për me dëshiru. Jo vetëm ligjë për mbrojtën e dhënave, po gjitha ligjët. Në më thonë, qofë merësh me trashëgiminë, qofë me familjen, gjithë shka është jashtë zakonisht në përputhje me ato që ka kërkon edhe bashkimit evropian, edhe konventat ndërkombëtare dhe krejt, mirë po në zbatushmëri, e kemi po, të zbatushmëria. Dhe sigurisht në nuk mujna mjë kërku qytetarve, tash po flasë pak në aspektin e mbrojtës dhënave, mjë kërku me i përmbush 100%, për shkak si kjo është fush e retë, na, nuk është që njerëzit e din shumë, që është duke me vepru, që është duke me usil, mirë po, ka dal-dal, po bëjtë progres. Po më nomi me imi ofë të rëgu dhe me imësu me pas e qka është dhe si duhet mu respektu drejta dhe privatsia tjetërët. Sidomos përdorimin rjetës sociale dhe tash kurse media, po në kuptaj ato media sociale, mediat online, sepse ato mas shumë të shfaqen, ekspozohen gjanat privatet njerëzve, sepse në për televizionet zakonisht ndodhë shumë pak. Vesh në ajras në që ndoshtë e kanë mendu mirë, po edhe që pasoja është nështë shumë ma e vogël krasi me ato që ka fitur. Për e personi vetë që i ndonë, ajo është për muha dhe tjetër, sëpse gjithë kush për vetën e vetë ka të drejtë me ndonë që ka dëmëj. Ashtu si që jeti këtu për ndarë disa gjëra jashtë, që si ka ndonë më herët. Po, fillim i ndarë një pak të kjo, sëpse ne e thamë prejnë fillim që gjithmonë një deklaratë e jotja bën bujë në media,
qof pozitivisht, qof negativisht. Edhe ka njerëz që le themi sulen pa lexuar, pa para të si ndjeshti në gjatë kësaj kohe kur ka njerëz që vetëm shajn, vetëm sulmojnë, vetëm nuk e mendojnë atë që shkruajnë. Po kjo është kështu, zakonisht njerëzve kur ju prek aty që mendojnë edhe ata dhe të tham ju dhënd, ata reagojnë mas shumëti. Kështu që ata e din që unë kam drejt dhe për ata shtu e reagojnë ashtu. Sepse nëse kishë mendu që unë s'kam drejt dhe po flasë gjana që nuk kam bas, ata reagimi sigurisht kishë me konë shumë e lit, shumë e vogël. Mirë po, edhe në fillim e tha që njëna pjesë e dojnë, tjetra pjesë e kundërshtojnë, në fakt edhe ata që më kundërshtojnë edhe ata më dojnë. Po në atë njërën e vetë, në atë njërën e vetë që shdin me shprej edhe që shumë me e thonë. Në zakonisht nuk i përcjelli komentet. Shumë rallë, nëse nështë ta veç mi qënë dikushtët, me reshihi një komend, ka thonë këto për tyse, nëse ka ndoshta në i pozit i qka që mu më interesën, që se që ku me u taku ndo një debat me të, atër mu i me përcjell, qka po komenton, nëse qka ka thonë rrët aty në qka këmë thonë unë. Për ndryshë komentet në rjetët sociale, ka kohë që nuk i përcjelli heq. Nuk me jetna me to për shkak se... Ke vendosë në këtë mënyrë. Jo, unë zakonisht komentet i lexojnë në rast të për shambull që ndodhë një nxarje dikun jashtë a meje, për me pasi si po e qëndronë opinioni në atë aspekt. Mirë po ato që ka flitë në zakonisht qaj kanë në dritu mu, jo. Nuk i flitë. Një rast të freskët gjatë tyrë ditve, kemi pasur edhe një deklarat që e keni japur në një televizion në Shqipëri, se e për këtë rasti që ndodhë në Librasht, ku komentua shumë. Dhe për shumë, si e pritët këtë reagimin e masës në një farforme? Po, tu e di që na e na një shëqëri super embyllur, super patriarkale. Unë e di që ata nuk mund me prit që kom e thonë që një gru, po e bën një qilirem, po del, po i thënë regullat e juja, edhe unë e kom e kërku që dhe të gratë me fillu me thyë këtu regullat he kur ta që puna zonë frymen, që shëqëria ka menet qa që heshtun. Nuk e dini se e keni vrejt. Shumica reagimeve cilat janë kunder, janë pjanës zburave, nuk e pjanës zgrave. Sëpse pjanës zgrave, shumica janë në përkrahje, si të mos mesajët private që ka i marë. Edhe normal që kjo ju pengon, sëpse po jo marrën pak atë dominimin, po jo hjekun pak atë pozitën e lartë që e kanë atë pozitën dominuse në bigratë. Po i prekim. Po i prekim në ato kujdem më shumë të kështë, që sigurisht reagimet e kompritë që kanë me kanë tila, si do mos kur fletë për qështë të ndishme të shëqënisë. Shëqëninë më si prekë në simbolikat. Për shëqënit, kur gjë nuk ka ma të rëndësishme se sa simbolikat. Po i prekë simbolikat, qëtë krej shëqënia në kam. Për shumë të mundesh me po, zbulohet një rast i korupcionit, zbulohet një rast i vjedhës, një kremi ndryshëm, mundet me u shpërfaqë diçka tjetër, po asë një herë agimin e madhë të shëqënisë nuk e ki, ashtu si që e ki kur prejken simbolikat. Këto që janë kryu me vite, këto traditat, këto kulturat, këto e në pjesa me edhëshme. Dhe unë, kur kom fillu me folë, kur kom fillu me kanë aktivistën këtë drejtim, me umarë me drejtat njerëzve në përgjithsi, po tash pse nga ka rahi se përshkak që gradë në shta qëndrojnë edhe ma keq, duhet me umarë pak ma shumë vëdhe theksin këtë aspekt. Unë e kom ditë që shëqëria ka me ragu kështu edhe shëqëria po një kohë do të mësohet, një kur do të mësohet. Ma herët kemi qenë shumë keq, tash jemi shumë atë hapër, shumë atë mirë, shumë atë përparu. Kjo është e vërteta. E, na vjen mirë për këtë gjë që të pak të po arsyetohet edhe, po mendohet edhe pse do të duhet të ishte në këto formë, por gjithsesi me që gjërat po regulohen është mirë. Mendoj që edhe qytetartë nuk kam pas mundësi shumë e dëgju, shumë me u prek në të gjana, edhe është normale, diska që e revjen, mundohen me rezistu, po kur ta shohen që është e drejta, se cili kur fillon ta shohen që është e drejt, gjithë kam me u dërzu dhe kena me boj një shtetë edhe një shoqëni sa më të mirë. Pa tjetër, Tana, një kuriozitet shumë masë që e kam mundësi, si gazetarë, mos në shani ne që interesohemi për jetën private, po dhe pysë. Ja, se e kemi zonë, më nga të regu të ma. Pa tjetër, me gjithë të deklarata, si një grua e forë, si një grua e cila po përparoni gjitha këto, a ta afrojnë me shkujt? A kanë frikë të ta afrojnë? Afrohen, po veç e zhjetë njërën e, du më thamë, me shumë mend, me shumë elegancë, me shumë kujdes. Afrohen. Afrohen, në nuk e kam problem. Veç gjithmon e kanë atë kujdesin maksimalë, dhe kjo është e mira, sepse jo veç në taj me si aktiviste, po duhet me pas ndaj si cilës gru që i afrohesh, ose burë në këtë rast, kujdo që i afrohesh, edhe ki pëlqen për të, duhesh ta kesh një kujdes maksimal, mënyra si i qasësh, mënyra ku është vendi, ku po gjendëne, edhe mënyra që shposilësh. A flirtojnë shpesh këto njerëzit e ekranit me të cilën ti ndanë
paneli debati në ekranit. Jo, jo, asnjë arrimi më shumë të mirë. Kemi raporte jashtëzakonisht korrekte, janë jashtëzakonisht të sjellshëm, aq më respekto, shumë i respektoj jashtëzakonisht shumë, janë njerëz shumë të formuar, njerëz shumë të mirë. E kuptoj. Dashur, sa kuptojm, je single apo në lidhje zona? Kur e përmenda më herët që unë merrna me çështjet privatësisë, zakonisht dëgjohen ai ndaj më i larg profesion, larg mediave, larg çanave, ajo është një pjesë shumë private që nuk e kam dashur asnjëherë dhe zakonisht nuk preferoj më fort. Nuk preferon më fort. Po një tjetër deklarat le themi që ke bërë ti ka qenë kjo puna e komplimenteve që edhe komplimentet duket si ngacmim. A të janë dalur komplimentet? Po, në bazë kësaj deklarate, mendoj. Ajo ndalë komplimentet, thash vetëm ma të kujdesshme. Ndërsa, në fakt, në vendin e punës, ku dhe që kom punu, njerëzit të më ka njohë, dhe nështë ta kom pas fatin, me punu me njerëz jashtëzakonisht mirë, jashtëzakonisht formum, të dukum, edhe sidomos, në vendin tash ku jam, kom të bëjmë një kolegialitet jashtëzakonisht mirë edhe me një staf jashtëzakonisht mirë, cilët ata veç nuk i nevojnë është ta më ullë me ju tregu, mirë po kretë që ka muj me bash, ata më ullë edhe me diskutu se që ka pundon në është ta në vendet tjera. Kështë që nuk e kom pas kitë loa shonë nësaj përkend vendit punës, ndërsa komplimentet rrugës, muj me të dhonë, më falja, guzim me thonë, po duke është bukur, në manë kanë të rrugë me shfrejnë këtë forë. Më falja, muj me të fitë, po duke është bukur. A guzim me thonë, e ka lova vjenë e kusha. Dhe më të ne ka fillu disa anë shako. Mirë po, muj me thonë që shumë a mirë, shumë a letë, jam pas asaj deklarate. Po kanë kujdes njerëzit. A, okej. Ja ke lecu vetës këtë pjesë. Absolutisht, një loj rahatie, një kur e tham këto a e din që ka po flasë, sepse kitë gratë për balën, qoftë në fjallë rrugës, qoftë ku shkanë të mjeku, qoftë ku shkanë dojnë në vend tjetër, ku do që tjetë, mundet me u për balën me një komend që mund tjetë nga cëmim, që të qënë dirit nga cëmim. Po, edhe që mbulohet pas taj si komplimint. Mirë, kemi fotografi të tuat të cilët i kemi marë, disa për tyre të cilat do t'i komentëm, po unë dësha që kënë nëse munde të kërëgjia të knipi i zanës, se ka shumë për zemër, ndalim i aty edhe e komentëm pak. Ja ku është, a është kja, për jo më i vogël, nëse munde të dhe në ekran, dhe ta kishe dhe të ke ekrani për balë aty. Po, ajo është kaone, kështë që zakonishtë në mediat në rritirëmija sociale, nuk është që shpërndaj shumë pjestarë të familjes, ose gjana shumë private. Mirë po, për ka onin nuk kursena. Kjo është një fjemi parë, i ka 2 vjetë, edhe është mrekullia shpisë, edhe është pjesa me e mire shpisë. Këtu ka qeni vej shumë për festën e 28 nëntorit, e me gjithse one pa ta pas një postem edhe shkuj për mi, hishtë nuk i kanë gjallë, se kjo është shumë patriot. Dhe pa të shka këtu shumë polemika, shumë të qeshura me atë komend. Kjo është, ka oni, qka du që bënë për neve është mirë. Edhe ka njerë kërë në shohë në anën, që fa reagime është bënë kërë a i bënë një shërë të matë, edhe në nëllën e kësjurë i thëmë pu për neve, këtë atë, e po, kjo është maj mire, ta është kjo në reagimet. Êshtë jashtë zakonisht fëmi i dashtën, është jashtë zakonisht fëmi i but, është jashtë zakonisht komunikativ, edhe din me ta shprej dashnin, din me ta dhun dashnin e madhe për ty, edhe është, ajo pjesa të tërë fatës është kur na shumë mas një kohë që pushit prapa meje, po që e qojmë i bo edhe fotoshooting, sepse është, përveç që është i mirë edhe i kanë shumë, është jashtëzakonisht i bukur, nështë ta mund duke. Edhe fotogen. Edhe fotogen. Jo, është të fakt. Edhe dërëdhanë është e abishme për moshën që e ka, sa mirë din me komuniku me fotografin, me fotografin, edhe është pjesa me, do vëllanda është një a me ma dhe për neve, është ka unë. Ajo, energia. Gjithë shka që bënaj, për neve është gjëja me e mirë. Ka njerë kujdesna, nështë ta në shoqni, ose në zyre, ose kudo, mos me folë shumë për ta, se po më duke që po e të praj, edhe njerës të fillojnë me më këshyrë kështë, oke që e dënë tina, nuk i njojmë shumë. Mirë, po për neve kush dhe që e takon, kush dhe që e shë, nuk mundet me ndalë dashnin, me i dhonë shumë dashni, përshka kësë është fëmi me pa, edhe kërë e kom pa për herë të parë, e ka një shenjë të kuqe këtu në balë. Edhe atë shenjë të kuqe e ka me dhonë, për kom të të. Sikur një thret ajo energjia. Sikur ajo energjia dhe kom për shtipin që ka oni, është një zane vogël, vështë në përzionin djallë. Kështë që është një pihalës edhe që do tjetë një aktivistë, një feminist shumë i matë.
Ok, ja këm së këto, këto parime dhe i dhe amë. Gjusë, a i ma shumë i don halat dhe gjyshën, se sa a gjallarë të më bjën keqë për a gjallarëve. Tërko a gjallarë të më le tashme të diskutumë të qështi. Po, jo, për ka onin nuk ka farë dona. Na përlohëm, do më dohëm pjesa që përlohëm e ma shumë të jëmë do në mu, jëmë do mu, jo kjo është një pjem, një pjem, e kemi vishket në. Po, po më duke që me t'je pas ka një ide shumë veçanë. E, jashtë zakonisht. Në fakt, është shumë i lidhën edhe me motrën, përshka ku më pak ma pak po e sho ato, apo më bjen me utaku përshka punve të obligime dhe, mirë po, ajo është një fjemë edhe më kanë qa krejtë kështë. Kanë gjatë i dhe, e thot me një krenari kështu, dhe që jemi të kjo pjesë a familje, qëfar me ndonë ato të familje sënde për këto deklarata, për këto sende që thot ti, për këta aktivizmin të në? Nga njerë e thamë, nuk e di nëse mu, nështë e më kanë shumë e fatë që kom linë një familje e cila përherë ka qenë aktive në temat kryesore të kohës. Unë kam një familje jashtëzakonisht shumë përkrase. Tu fillu prej prendreve, prej vllazërve, prej motrës, sidomos motrën që e njohin edhe shumica për shkak se është edhe ajo aktiviste pasione. Madje madje edhe mua më gatrojnë nëpër televizion ose në media ose në emisione kur jam, gjithmonë thrasin e amëntartës, fillimisht tani kthehen pozana. Ose se edhe ngjani, ndoshta edhe që ngjajmë shumë. Edhe kjo është një përjashtim, mirë po edhe për shkak të aktivizmit saj, për shkak që në fakt unë veç kom ecë në rrugën e saj. Kom një familje jashtëzakonisht shumë përkrase, në fakt këtë stilin e debatit, këtë mënyrën e debatimit, e kena mësu në shpe, na shumë a shumë debatojnë në shpe, nështë asë se sa një studio televizive. Me kanë më ardhë një kamera dhe me na pa mënyra qoftë për politikë, qoftë për çështje sociale, kemi një debat jashtëzakonisht biletashpër. Kështu që panelist kundërshtar gjithmonë e kom vllahun e tretë. Ajo është gjithë me vlaj i madhe dhe vlaj i dytë ditë me u bëmin eve, i dytë nga një herë që është baba dhe i ka onit, merë anën herande i këne, ndërso me vlaj në tretë gjithë më njëna panelisa së ndërshtartë fort. Ndërso me artën, jëmë në politikë, sidomos në politikë atitore, jemi përbalë. Jemi përbalë, zakonisht. Zakonisht. Vlaj o tretë që është kundërshtari, apo jo, me ima qëfar thota, për qëfar të kundërshton, letemi në thojza? Paj, si duket e ka atë idejnë që sa më shumë më forcu për këto qështje sociale, sidomos. Se ma ta në politikë pajta u më plësër. Sidomos për këto qështje sociale, për më do këta i do më përgadit sa ma mirë kur dalë në media, edhe gjithmoni shpreja ato mendime të shëqnisë. Unë e di që më donë se nuk i mendonë as pak, se ajo është taman si kur na, si kur pjesa jonë. Gjithmonë fillon me kundërshtu, me në angasmu edhe me edhe zi debat jashtë zakonisht madhë. Do manë për këto qështet sociale që ka flasën, e qka nëse nuk është ashtu, për qka nëse është kështu. Edhe të hitësja për tonë dhezesh me njërë. Po, absolutisht, edhe na fillojna derin 2 orë, 3 orë, e tutje me debatu. Si shtu këtaj nga të smanë gjitha herë për këtë pjesa për jo, edhe në një biset zakonjme. Pjesa, nështa, antari ma fani i familjes është vlaj, tre që është i lire, dhe po e përshëndet me që po e përmenë dika shumë. Nërko, vlezrit e tjerë, të ndejta si të pa po ne këtu. Po ne këtu, po e përmenë, ndërta vlaj ma dhe është edhe është një debatus, mirë po mendime të ndoj në akrejt, pjo përmenë dhe emrat me që jemi për shmendin, ajo është pak ma shumë shkencëtar, merët është historian, edhe merët me qështit shkencës, nuk është që debaton këto qashtjet publike, mu marë shumë e këto. Në shpet debatojmë shumë, mirë po në publik nuk është që shfa që tiru në ato mendime për vete. Ndërsa Bardhi është bagi një aktivist, si kurën edhe Arta, merët me qështje bagi, publike dhe komentane dhe shfaqet. I përshëndesim edhe ne që gjithëve që bëm pjesë e bisedës. Që më shkurt edhe për Artën me që motra, si që the, është, le themi, ju në gjasojnë të, ju përmendit të dyja, ju nga trojnë të dyja, në gjani shumë, po ashtu të ndani, le themi, paka shumë të njëtat ideja. Kush është më nervozja nga ju të dyja? Kush bërtet më tepër? Si që aqoni mirë, aqoni, këtë e dimë. Në fakt, me Artën, jemi shoqe, jemi motra, jemi gjithë qka. Nuk ka gjatë që e bëj po këshilu me Artën edhe edhe ajo njëtë me mu. Kush është më nervozja, jo më në fundë pokët. Se veshë ndyshima, apo ja? Nuk e di, kështë që... Më thonë krejtë që pak më nervozja, pak më nëse më pytë gjatë debatit, që i kemi në përshve ose që diskutojna, nuk shumë e thonë që jo ma nërvozohën e sësa ata që reagohën. Mirë po në njëtën e përgjithshme, njëtën me gjana ditore, pak ma shumë reagohën e. Arta është shumë e qitë. Êshtë ma e qitë. Êshtë ma e qitë, është ma e pranushme, ma e tolerushme. Unë i kom do limite, ko gjatë shpejta që i qësë,
edhe reagojnë fakt në shvejt. Po jam bërë një balancin për përse njëra tjetërës? Shumë. Artën ma shumë e kom këshiltare, kom shoqe, kom motër, nuk më i me mendu kur gjo pa ato. Kështu që është pjesa janë... Po, e ka një rëndësi shumë të veçantë të njëtën tëmë. Tash, kur flasë për artën, ta një filloj me zgjate, për edhe vlasnit me njerë thonë, e së veç për artën, po fletë ma shumë gjelozojnë. Që që edhe prendre t'i lash pakon, a shi përshën dhe sa ata, se folja është për njipin edhe për vlasnit, kështë që të përmendit edhe fakt prendre t'i përshën dhe të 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 përshën dhe Tash, edhe në si gjdo i ri në Kosovë, jo vëshë në Kosovë, po se cilin vend, dhe në momenti kur kom hapsin, kur kom ko, dalë edhe unë. Fatë kësësht në Kosovë, nuk është që po kom mundësi me dalë, po e shfrytëzoj kur jam pushime, kur dalë jashtë Kosovës, që nuk kom punë ditore, nuk kom obligime ditore me i bo, atësherë atje shfrytëzoj rastin edhe dalë ma shumë. Në Kosovë, dalë, po jo shumë shpesh. Jo shumë shpesh. Pak ma rolë, ndoshta përshka këtë obligimeve, gjatë ditës kom një punë, cilin duna me punu, me umarë me ta, mase ne mirë me qështin e projekteve, me qështin e bashkëpunimi komunikime, mase ne është pjesa e medjave, kështu që nuk është që t'lenë shumë hapsir me dalë edhe ka njerë dhvynë edhe vikendit në është ta veç me pushu, mos me pasë shumë zhurë. Pavarësisht kësaj mundohesh pak me gjithë ku edhe për vetën edhe për aktivitete fizike her pasera, apo jo, sepse i e gjithë her edhe në të formë, kështu, në duke. Po, absolutisht, aktivitetin fizik e kam ato që nuk i humbi për kërgjë. Zakonisht mas 8 orëve pun që i kam gjatë ditës që i kry, një orë e kam për fitnessin, 4 dhe një avderi në 5, edhe mas të ne fillon pjesa e ditës, aja pjesa tjetër, kështu që aktivitetin fizik, sa do që t'jeni të ngarkum, sa do që keni obligime, është pjesa që nuk duhet me anashkaluar kësh. Duhet pa tjetër, me pa tjetër, me pas s'paku një onë në ditë, përshka kësë sa të kujdes me me për trupin tjera, duhet më kujdes edhe për trupin edhe për shëndetin. E pra kjo është energjia që duham. Sara, ishte shumë knaci që të patëm sot dhe që i ndam këto minuta pashme ti. Shumë falin të rëtjuve për ftesën, kja shumë knaci.